Komandanti Suprem i NATO-s për Europën, Filip Bridlov, e ka cilësuar si të mirë adresuar dhe mirë menaxhuar situatën që u krijua në Shqipëri, me akuzat se infrastruktura e ushtrisë është përdorur në trafik droge. Duke folur në krah të Ministres së Mbrojtjes Mimi Kodeli, Bridlov tha se Shqipëria ka leadershipin e duhur për të çuar më tej ushtrinë. Për sa i përket pyetjes direkte, unë i kam ofruar përgëzimet e mia Ministres së Mbrojtjes sot, shefit të shtabit të përgjithshëm dhe më vonë kryeministrit për mënyrën se si e kanë adresuar çështjen për të cilën ju folët. Unë besoj se ju keni leadershipin e duhur për të çuar akoma më tej Shqipërinë. Ministra Kodeli në fjalën e saj preku një nga çështjet më të nxehta të rajonit të Ballkanit në këto momente, protesta e shqiptarëve në Maqedoni, duke u shprehur se situata po ndiqet nga afër. Ne jemi kundër çdo forme dhune, dhuna nuk çon as gjikundin, nuk zgjidh asnjë problem. Jemi për qetësi, për uljen në diskutime, jemi për stabilitet dhe vazhdimësi. Është shumë e rëndësishme që Maqedonia si pjesë e rajonit ku dhe ne bëjmë pjesë të mund të ketë atë përqasje ndaj të gjitha situatave jo të kënaqshme politike si një vend që është që ka tashmë një rrugë të mirë përcaktuar të pranuar prej saj dhe për gjithë nesh, rrugën euroatlantike. Ndërkohë që pjesë e diskutimeve mes Kodelit dhe komandantit Bridlov ka qenë situata në Ukrainë dhe Irak, ku tensionet muajt e fundit kanë qenë mjaft të larta.